Ajo që ju sqaron Islami është e qartë, kur ty të begaton i madhi Zot me një mirësi, duhet thush elhamdulillah, edhe ta shijosh atë. Në të njëjtën kohë, dikush po musliman, apo muslimane mund tjetë duke u sprovu. Ati i takon me duru dhe për atë do ta marrësh problemin. Por mos i ngatrojmë gjërat, ky që është mirë, dvoj dhe ky me që po vun ai tjetri, apo ai që po vun të gëzoj pa kuptim sepse po gëzon ky që është mirë. Gjithë secilit jeta është grafik dhe i vjen i situatë të tillë. Gjithë secili prej nesh ka ditët e mira dhe ditët e këqija. Apo ditët e sprovës, se ditë këqija nuk ka. Prandaj duhet më dhon hakun ditë mirë, me thon elhamdulillahi rabbil alamin. Lavdet mdhaja, sundusit gjithësis. Dhe në ditë vështirë me duru si shdurojnë njerëzit e devotshëm. Mbi disë kësaj është e formuluar gjithë jeta. Dhe më qofë se i kalon me sukses të dy etapa, je afër, je nga dashurit e të madhit Zot, e i shala jeton fisnik në këtë bot, edhe shkon, faqe bardhë, ke i madhi Zot dhe del para ti në ditë e gjykimit si shdalin njerëzit e devotshëm. Feja islame, i qofshim falë të madhit Zot që e zbriti atë orientim dhe udhëzim të madh për njerëzin, po nga mjalt i saj marrin vetëm ato që besuan dhe praktikojnë atë, gjithmonë situata emergjente, situata të veçanta, po edhe në pore tjetës së ndryshme dhe kur nuk ka drama të mdhaja, po ka individuale, gjithmonë muslimani dhe muslimania janë afër. Ka thonë, edhe ka nda i madhi Zot, shikoje, tekstet islame që vetëm pak prej tyre të kishte praktiku njerëzimi, kishim shpëtu të gjithë. I pjesë jo e vogël bëjt kundër të neksaj. Ka thënë, irhamu men fil ardi, jarhamkum men fis sema. Tha, mëshirojni ato që janë tokë, ju mëshiroj, a i që është në qelë. Ka thënë, mirë asë jetë e profeti, inna Allah, apo wallahi fi'aunil abd, ma kanil abdu fi'aunil akhi. Tha, do tjetë Zotë gjithësis në ndimin e robit, kura i është ndimën e vlajt vetë. El muslim ka thënë, muslimani, ahul muslim, tha muslimani është vlaj muslimanit, la ja dhulimuhu a la ju slimuhu, tha nuk i bon pa drejtësi, as nuk e lena të ndit keqe. Muslimani, sot janë bo muslimant, kjo është shoku im është muslimani mirë, kjo është shoku im është muslimani mirë, kjo është i grupit im është i mirë, gjithë tjerët janë quna gjaj, është jo muslimani. Kjo është me shkel mbi Kur'an. Kjo po na lën mbrapa shumë. Çdo njeri që thot la ilahe illallah Muhammedun Rasulullah është vllai jon apo motra jon. Jo, po me që e kam shok këtë, kjo është musliman më i mirë. Ai mund të jetë hiç gjë. Një tjetër që di se ke afër, mund të jetë i devotshëm, mund të jetë i mirë, i jepi hakun që i takon, sa ai mund të jetë më shumë afër Zotit. Gjithë janë vëllezër të mirë, më i miri është më i devotshëm. Thot, Zoti është ndihmën e robit, kur robi është ndihmën e robit tjetër. Dhe i sqaroi Islami këto, inna Allahe tjetër, inna Allahe fi hajjeti al-abd ma kana al-abdu fi hajjeti akhi. Tha Zoti do të jetë në ndihmën e robit ti, aq sa robi është në ndihmën e vllait vet apo të një njeriu në tokë. Wallahi billahi tallahi vëllezër motra të nderuara, është një fat i madh që kemi Kur'anin famlar midis nesh. Na i shpjegoj gjërat për para se me ndodhë. Na bëri të vetëdijshëm për para se të vi dita që të bëhemi dhe të pendohemi pa kuptim. Tregohen dy fragmente në Kur'anin famlartë. Jam fragmente që në 1437 vjetë, muslimant dhe muslimanet, kolozet e mdhej që kuptun Kur'anin famlartë, i janë ndrilë shpirtat edhe zemrë dhe i kanë lotu sytë dhe ato që e kanë kuptu mirë të madhin Zot i katrondit. Ka thënë Kur'an një prej tyre. Kujt i vjen libri, thot, ditën e gjykimit, libri jetës. La dhe motër të begatoft i madhi, Zot, çdo detaj jetës tonë është i shkryt, është i programum, është i filmuar, është i fotografuar, mënyrë të pa diskutimit. Tha, kujt i vjen libri me vepra të mbushura, me të këqija, do thot njëri unë atë ditë, mos më kishtë ardhur fare libri, të kishtë qenë vdekja fundi im dhe mos të kishtë e rinjalljes më bëri, do bi, pasuria, miku pushtetik. Shëndu si madhi gjithësis i cili i ka mbulu njerëzin me miliarda mirësi, është hidhru nga ky person i cili ka pa prej Zotit vetë të mirë dhe ja ka këthuja ti me të keqë, thot khudhuhu fe gullu thumë me lgjehim e sallu, tha mere një robin lidhen i dhe qojnë një gjenem. Drejtë, Kurani nuk gënjen, gjdo kush mund gënjej përveç madhi të Zotit qofshim falë.
Tha mereni, lidheni dhe qojeni në zjarr. Pse? Shumë herë i madhi Zot nuk ka dhënë një dënim zjarr në xhenemit, ka dhënë dhe kuptimin pse shkohet atje. Se kur arrit njeriu që Zoti është më mëshirues i mëshirues dhe ta dërgoi në zjarr xhenemit, pra tregon që ky njeriu ka qenë i shkatrum totalisht. Tha gjëja parë, innehu kana la yu'minu billahi al-azim. Tha ky njeriu s'ka besu, jo njeriu se s'ka problem, s'ka besu Zotin e madhërisëm. Innehu kana la yu'minu billahi al-azim. Tha s'ka besu në krijuesin e madhërisëm dhe nuk ka mëkat, vepër penale më të madhe sipër vajzën e tokës sesa mohimi i të madhit Zoti qofshin fal. I gjithë universi të thret me të madhe. Që shif, po shiko mua, të kuptosh Zotin. I gjithë universit të jep shenjë që besoje me të madhe krijuesin. Bukuritë e universit, përsosmëria e universit, ekuilibri i universit na thret çdo çast, çdo minutë, çdo sekond, çdo orë, çdo ditë, çdo javë, çdo vit, derisa japim shpirt. O njerëz, besojni atë që na krijoi neve në mënyrë madhështore. Innehu kana la yu'minu billahi al-azim. Vepra penale më e madhe sipër vajzë çdo. Wala yahuddu ala ta'amil miskin. Nuk ka nxit me ndihmua atë që është i varfër. Mëkati i dytë që i ka çun zjarr, nuk ka nxit njerëzin me ndihmu atë që është nevojë. Se më qof se do kishe qenë aty ku njeriu është nevojë, Zoti është me ty në këtë botë kur ke hall dhe ditën e gjykimit kur ke hallin e madh për çkund në xhennet apo në xhenem. Kurse pjesa e dytë e Kuranit famlart ka thënë ato xhenetit që i ka begatuar i madhi Zot, duke bisedu në xhenet ndaj kujt, një nga bisedat që i vjen thot anil mujrimin, për kriminalët po flasin atë çast. Në gjennet, imagino, libri madhështor, Kurani që flet për të kaluarën, për tashmen, për të ardhmen e pafundme, për këtë botë dhe botën tjetër. Ky është libri që ngjall mendjet edhe shpirtrat e njerëzve, pak ne po e lexojmë. Tha, në gjennet i ka begatuar i madhi Zoti grup njerëzish, po bisedojnë, thotë, dhe një nga bisedat vje, anil mujrimin, për kriminelët që ishin këtë botë. Gjenet live i vjet turp që ka pas kriminel kjo botë, se t'ja kthesh në pronën e Zotit me të keqe, është katastrofe madhe dhe dramë madhe. Njerëzit e ndërgjeshëm jetojnë me edukat në pronën e tjetrit kur është njëri, jo në pronën e të madhit, Zoti qofshin fal që është toka. Dhe i pyesin, i kthehen atyre thot zjarrit xhenemit dhe i thojnë, o njerëz, o ju banorët xhenemit, çfarë ju solli juve këtu? Një gjoj kriteret çat çon zjarr xhenemit dhe mos u bën prej tyre. Mos bëhemi asnjëri se s'po bëjon sigurisht e kam të garantuar me xhenetin. Gjoja var, qalu lam nakum min al-musallin. Tha, namazin nuk e kemi falë. Gjoja parë që i ka qunë zjarë. Tha, namazin nuk e kemi falë. Na është thonë pra, fale namazin dhe boj falenderim ati i cili nuk e pejasit mirë vetë se prej ti. Kanë thonë, na leni rases kemi kohë. Kanë thonë, ju që faleni, ju jeni njërës kotë. Ju që faleni, humbë një kohë. Gjoja parë që i ka qunë zjarë në gjenë, kalu lem në kumin e lë mosallin. E dyta, olem në ku, në të imul miskin, tha të varfrit, kur si pam me sy. Shikoje, të varfrit, kur si pam me sy. Asjerë si ndimum, asjerë nuk nëzitëm me qenë afra ti që ka i hal, që ka i problem, nuk shef i madhi Zot në këtë botë dhe në botën tjetër. O kun në hudu, me alha i din, në shkoj jeta gjitha duke unë gatru me njërës pavler. Zidhe shokun, zidhe bashorten, edukoj fmit, jeto fisnik, jeto me njerëz të mirë, nuk ka dobi për atij që nuk të përmend madhin Zot dhe perlat e fesë islame. Si, jashtë këtyre gjen sa dush, prej këtyre gjen shumë pak. Kërkoj këto se nuk mungojnë. Po kund në hudum al-khaidin, rishim me njerëz kot pa vlerë. Vetëm muhabete hilesh, vetëm muhabete mashtrimesh, vetëm muhabete intrige. Për çfarë i the vetes musliman dhe muslimane, atë bëri njëri, do dhunoj më u bë musliman dhe muslimane, jo u bëra me dëshirë. Pse s'po e mban me fizikëri atëherë të begatoft i madhi Zot? Njëri nuk të shtyri me zor të bësh musliman, pse se mban ti fen ashtu siç duhet? Hile s'kan fe, mashtrim s'kan fe, intrigë nuk kan fe. Smir s'kan fe, zili s'kan fe. Përgojim, thashë them, shpifje s'kan fe. Veka fisikëri, ka dignitet, ka menquri, ka kuptim, ka zemër të pasë, ka shpirt kristal. Kjo është veja islame. Lecoje dhe mësoje, gjithë këtë e themine, se s'me praktikojmë. O kuna, nuk e dhibubi jo umit din, tha, e kemi mohu dit në gjykimit, deri sa na kapi vdekja dhe shkum zjarë. Me qenë afër njëriu që ka i nevoj. Ore, mund t'je mund që po vlasë nevoj. Gjithë se cili njetë nuk është gjithmon 100%. Gjithë se cili ka nevoja dhe veta.
Zoti është dëndim në robit ti, sa robi është dëndim në tjetërit. Pra, njëri ka një nevoj, Zoti të kryen nevojat dhe problemet që ke ti. Nuk ka njëri në sipërfaqe tokës, nuk ka probleme, që nuk ka halle. E më humë, tha ditë në gjykimit, na qojnë zjarë xhehenemit. Ka thonë me i rast tjetër Kurani famlar se do të shkurtoj tani. Tha, pse se merë të vështirën. Muhammed, Kurani, si foli Zoti gjithësisë, si qofshin fal. Tha, pse se morë të vështirën? Pse se merrni na thret gjithë? Pse se merrni të vështirën ju? Muhammed tha, ç'të mësoj ty se ç'është e vështira? Fakura ka bë, au it'amun fi yawmin dhim masqaba. Ç'është e vështira? Ç'është ajo që me zor është lartësi e madhe për ta arrit? Kur mbretëron tha, varfëria ta ushqesh një varf. Fakura ka bë, au it'amun fi yawmin dhim masqaba. Yetiman dha maqrebe, au miskinan dha metrebe. Një njeri dha, ta ushqesh kur mbretron uria, qoftë jetim që e ke në fisin tënd, apo qoftë i varfër që është varfëri të madhe. Kështu foli Kurani famlart. Kështu e rregulloi Allahi. Klasë part kishim qenë në shoqëria jonë në Islam, kishim shpëtu. Jo në universitet, se do kishe begati, bereqet, mirësi të madhe shumë. Klasë part, ja këto me praktiku. Këto janë aja, këto janë alfabeti klasës part. Pasha të madhin Zot po, kjo është njerëzore, ka që e bëjnë nëse janë Islam fare. Para të madhi, Zot nuk dilet shu si që kemi mendu në medal. Për Zot i unë i pari dhe ju bashkë me mua. Edhe ato që i nga të gjojnë, i begatov të i madhi Zot. Ke Zot i dilet duke mendu për vetën, për familjen dhe për tjetën kur ka mundësi. Tha do dali, dëgjoje këtë transmitim gjigant, hadithun kutësi. Tha deli robi para të madhi Zot. Sundusit madhë gjithësis, për nga madhështia e kryusit, ka pa një riu ditë në gjykimit, ja rinjë gjallë njerëzia. Kanë ngelur të mashtruar ato që mendoj që s'ka ditë gjykimi, janë begatut devotshmi se jerdhi dita me shkun gjennet dhe shkon njeriu para Zotit gjithësis, i thos sundus i madh, pse s'më vizitove kur isha i smur? La ilahe illallah. Sundus i madh i gjithësis i thot njeriu, pse ti nuk erdhe kur isha i smur? Me kokën ullur njeriu edhe i turpruar thot, si mund vizitoja unë ty Zot, kur ti e Zotit gjithësis nuk smuresh? Tha ta kishe vizituar të smurin filan, me emër e përmënd, të më kishe gjetë mua aty. Vizitojnë ato që janë smur, minimumin fisin tuj, janë haru njerëzit. Tha kushe viziton një smur, në basë akshamit, 70.000 engjë luten deri mëgjes. Kushe viziton gjatë ditës deri për aksham, 70.000 engjë luten. Që ofse neves në pranon i madhi Zot lutjet nga kusuret engjëve ja pranon. Fute veten në këto mshira, në këto begatijat mdhaja. I thot, pravo filan, thot, po Zotim, të qofsha fal, tha, pse s'më dhe ushqim kur isha i uritur. Tha, Zotim, si mund t'jesht i uritur, kur ti e Zoti gjithësis dhe Zoti botrave, tha, kur t'ka arë filanit, ka kërku ushqim, po t'i kishe dhona ti, do t'a gjeshe shpërblimin dhe gund. Tha, robi im, pse s'më dhe kur isha i etur të pia, tha, Zoti gjithësis, si mund t'jesht i etur, tha, kur erdi filani dhe t'kërkoj ty nga ujë, pse si dhe. Ti kishe dhënë, do t'a gjeshe shpërblimin ke madhështia ime. Kshu logaritën, kshu i donë Zoti i gjithësis njerëzit e vetë. Kshu na donë neve sundus i madhë i gjithësis. Me qenë njerës me i boj jërë dobi vetës tonë, mos meno për tjetër fare, dersa ta kuptosh islamin vetë. Gjëja e dytë në basë kuptimit islamit është tash i osh atë. Nuk ka fatkejsi më të madhe dhe musliman më gjysmak, se sa i që bëhet musliman dhe nuk e shion fene vetë, por në kohën që doni madhi, Zot ta shiosht i islamin madhështor, thyja i në brendësin e shpirtit të në zemrës të në dhe të mëngjës të në dhe në qënjës të në dhe qilizave të qërgulloj me gjakun që qërgullon trup, këtu ti fillon bohesh muslimani mirë dhe i devotshëm, dhe ty nuk lumë të ron as gjemë më shumë se sa kjo. Këtu të fillojmë ne, pasaj të mendojmë për nënë e për babë, për bashkëshortë, për fëmijë, për farefisin tonë dhe për njerëzin si mas mundësisë si neve të na jepet. Është turp. E du të mbyllë me një ngjarje në Austri. Këtu shqiptari jonë është padi problem me një organ trupit të rëndësishëm dhe kishte nevoj për transplant. Edhe u përpoqën gjithë ato që e njihnin, miqë, shokë, deri sa ishte i shumë 70.000 euro. Shumë ishte. Me ndërhyrje, me gjëra, me miqë, me shokë, ja sigurun. Në Austri ishte spitali specifik për këtë gjë. E personi që po vlasim ishte në mosh, 65-70 vjeç. Pra ka njerëz të mirë.
Shkon atje në spital, e u siguru, nuk zonë gjithë, se u siguru shuma. Dhe shkoj. E sprovoj madhi Zot. Nesmën kishte operacionin. Aty ke dhoma në gjit i djali ri 20 vjeç. Subhanallah al-Azim. 20 vjeç. Njëjtë në smundjet, njëjtë në problemet, njëjtë në organ. Tha qërë ke, tha këtë smundje kam si qketi. A, sfleti atë natë. Sfleti. Gjarë reale e Shqipëris bashkohore kos. Ma thamë për ja u them, reale. Sfleti atë natë dhe më gjesë tretë babën e këti. Se i pa babën, i pa nënën, i pa motrën, i pa vlajën, i pa njerëzit angazhum që qanin dhe se kishin shumën. E kishin sjellë duke kërku për shumën dhe sa ta gjenin, sepse mjekët e gjithë spitali kishte shumën e përcaktuar. E thriti babën dhe i tha, ja u bora unë operacion dhe u shërova 65-70 vjeç. Gëzoni ju me fëmijën e juaj, gjithë shumën që kam ja jap atij. Ja dha djalit 20 vjeç. E u vun siklet prind, jo, kam mbaru, i tha, unë s'kam vlet natën. Fëmija ka jetën për para, është 20 vjeç. I riu ka jetën për para, le të jetoj. Nështë, ka që ka qenë caktimi. Edhe, ja dha. Për i madhi Zot, ti përkushtohesh për tjetër e të të haroj ty, qovë në i musliman ka frin nga risku, e për i jep Zot, jo besimtarve, do të haroj ty, o të begatov të i madhi Zot, që po ven kokën seqde, o të nderov të i madhi Zot, që po dhu la ilahe illallah, o të lartsov të i madhi Zot, që ti po bon veprët mira, dhënë Zot i krenari që po mundohesh ditë e natë largohesh nga gjinafja nga mokati, do të haroj ty e do kujtoj jo besimtarve që i ka bo miliarder, kur? Rikrenar, rifisnik, se së haroni i madhi Zot me mëshirës i mëshirës e bujari i madhi, i miri i madhi. Sa e morën vesh spitali, doli doktori që ishte kresori që bëtë operacionin. Tha unë, në qast, këti njëriu do t'i hy falas në operacion, nuk i dua si lek. Mjekët e tjerë për rreth ati, tha as unë as i lek gjithë një zëri, tha këti do t'ja bëjmë falas për këtë vej për visnike që ka bo. Erdi anestezisti, tha dhe unë falas, infermieret, falas, spitali, falas gjithë. Edhe elhamdulillahi rabbil alemin, i shikoje 65 vjeç dhe 20 vjeç shërum të dy. Tani, atë kthejm pa në realitet? Mos e ipti këte, mos e bon, s'po ta kërkoj këte. Kjo është grad e lartë. A ka mundësi mos ta përzesh njëri unë nevoj? A ka mundësi mos t'ja thysh zemrën? A ka mundësi t'i busqeshësh? A ka mundësi t'i thush i fjalë të mirë? A ka mundësi për gjërat vogla ti gjendesh afër? Që se s'ke mundësi t'ja mullosh halin, mos t'ja shtosh me mendimasin tënde, me nevrasenikun tënde, me stresin tënde, me problemet e tuja? Ka mundësi të kthehemi të bëjmë mirë njerëz siç kërkon i madhi Zot dhe shejtani mallkum ka i plan A, B, C për atë që bën mirë. Me këtë e mbyll xhumanë sotme. Bën mirë ti, ti të begatoft i madhi Zot bën mirë, shejtani ka planin A. Çfarë bën? Ai që ti i bëre mirë ta kthen me mosmirnjohje. Mbarove ti dhe thu, nuk bëj më mirë se njerëzit janë mos mirënjohës, ngelen klasti. Bore mirë ti, dhe ai që i bore mirë, thot ja odha këti se qeka i njërant. Ti largohesh nga e mira, sepse ta ktheu ai ashtu. Ky është plani bëj shejtanit mallkum. Mos u merr vare, e në ma, në të imu kum li vajhilla, la në rridu min kum gjeza, anu ala shukura, thot kurani, libri që zgënjen, libri që orienton, mjalti i kësa i bote, thot ne ju shem juve për hirtë madhit Zot, zdum për ju shas falenderim, as lavdrim, as shpërblim. Shu thot kurani, mos, biles, biles, subhanallah, ladhim, kur ta këthen tjetëri me mos minjoj e knaqu, pse? Ta jep Zoti me të pa, a e ke bo në emrin e Zotit, apo e ke bo që të falenderoj e i. La në rridu min kum gjeza, a në ala shukura, thët kurani. Të begatoft i madhi Zot, as falenderim zdu, as shpërblim, në emrin e kryusit gjithësis ati që më dha jetën e kam bo. Eh, me arrit në këto grada për nga begatia, për nga mirësia, për nga fisnikëria, për nga dhuratat, për nga ndriçimi, për nga gjërat e fyshme që do të na japi i madhi Zot në këtë botë dhe në botën tjetër, vetëm neve në mënyrë graduale, si një shkollë e vërtet, të afrohemi ke i madhi Zot, e lusë pa fund së mdusin e madhë gjithësis në bëjnë nga dashurit e ti për cilës ka fri për të dhe dëshfrim. Amin, ja Rabbel Alamin. E kulu ma të stemi unë, wa astaghfirullah e li, wa lekum, wa li sa iril muslimin. E la i nasen el kelami, o blagan nidham, kelamullahil melikil, azizil allam. Lezër motrat ndëruara,
lavdrimet mëdha i bëjmë sunduesit ton gjithësis. Mos na kështu udhëzuar ai në këtë islam të mrekullueshëm, vetëm ai e din çfarë skuqtash të pasioneve dhe tërësirave do të ishin. Lus me zemër, me shpirt, e lusim gjithë së bashku sundusin dhe falsin e madh, ndaj fali gjitha gjinave të jetës. Asnjë prej nesh mos dali sot nga xhamia vetë sa Allahu mëdhnushëm na ket fal gjitha kusuret tona. I madhi Zot të qofshim fal, na fal neve, familjet tona dhe gjithë imetin e Muhamedit alayhis salam. I madhi Zot fali, mëshiroj dhe begatoj baballarët edhe nënat tona. I madhi Zot arsimoj, bëjt moralshëm, fali dhe mëshiroj të rindë dhe treja tona. Nxjerri i madhi Zot rindë dhe treja tona nga bota e veseve për në botën e virtytit. I madhi Zot fëmijët tanë që boriten, bëj dietar dhe shkencëtar të mëdhej. Bëj afis Kuranit famlar dhe ruaj ato nga çdo e keqe. I madhi Zot të qofsha fal, na bën të jetojmë si njerëz devotshëm, të vdesim si njerëz devotshëm dhe në çastet që po japim shpirti, i madhi Zot t'jesh i kënaqur me ne. Na bën i madhi Zot nga ato që fitojnë xhennetet e Firdevsit dhe na ruaj nga zjarri i tmerrshëm i xhehenemit. Qofse jemi në xhennet i madhi Zot, na mundson ta shikojmë bukurinë, lartësinë dhe madhështinë tënde. Ti je më i bukur, ti je më i madh, ti je më i lartë, të qofshim falë.